Pas vendimit të Komitetit Teknik të Ekspertëve për vendosjen e karantinës dyjavore, ditën e sotme ulet numri i rjedaljeve në pikën e kalimit kufitar të Qafë-Thanës. Kjo për arsye se të gjithë shtetasit që hyjnë nga Maqedonia e Veriut në drejtim të Shqipërisë nga dita e sotme deri në datën 3 maj duhet të karantinohen për 14 ditë. Gjatë kësaj periudhe mund të lëvizin pa patur nevojë të karantinohen drejtuesit e mjeteve të tonazheve të rënda, por edhe shtetasit e huaj që përdorin Shqipërinë për kalim tranzit. Burimet policore po huan se do të karantinohen shtetasit shqiptar, kryesisht banorët e Pogradecit si dhe të bashkisë e Librazhdit, të cilët hynë dhe dalin nga Maqedonia brenda ditës ku një pjesë bëjnë trajekti në vendin fshin, ndërsa pjesa tjetër punojnë në këtë vend. Gjatë 24 orëve të fundit, nga kjo pikë kalimit kufitar kanë hyrë kanë dalë më shumë se 3500 shtetas. Para ditën e sotme nuk kanë hyrë më shumë se 15 shtetas shqiptar, të cilët bëjnë punë sezonale në vendin fshin, por këta të fundit janë shprehur se mbrëmjen e së hënës janë informuar se nëse do të hynin në tokën shqiptare do të karantinoheshin. Sa kohë keni që shëndroni atë? 3 muaj. Ishte informuar për vendimin që është marrë? Jo, mbrëmjen e morësh. Ku do të shëndroni tani? Në shtëpikun. Çfarë bëni gjatë kohës që keni qenë në Maqedoni? Punojmë. Si e vlerësoni juve pjesën e vendimit? Mirë duket, ama nga gjëra ana jo dashmia. Po themi të rikthehemi, çfarë bëjmë? Ku do rrim këtu? S'ka punë, çfarë bësh? E njëjta situatë është paraqitur edhe në pikën e kalimit kufitar të Tushëmishtit, pikë e cila ka patur numër shumë të ulët hyrjesh nga vendi fqinj.